Partia Socialiste po zhvillon procesin për zgjedhjen 950 delegatëve të rinj të Kongresit të kësaj force politike, të cilët do t'i nënshtrohen votës anëtarësisë. Janë gjithsej 95,000 anëtarë aktiv të kësaj force politike, të cilët janë thirrur të marrin pjesë në këtë proces për rienergjizimin e Partisë Socialiste. Kryetari i PS-s, Edi Rama, hodhi votën e tij nga degët e kësaj force politike në Surrel. Ndërkohë që drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Erion Veliaj, votoi në lagjen 13 dhe e cilësoi si të jashtëzakonshëm procesin e rienergjizimit të familjes së madhe socialiste. Një lagje vogël ka proporcionalisht përfaqësuesit e vet, ne do kemi 3 përfaqësues delegat nga 300 canfa që do ketë gjithë Tiranën, ndaj edhe mezi pres që shokët dhe shoqjet që do zgjidhen të marrin seriozisht detyrën e të përveshin mendet dhe të përgatitemi për Kongresin e Partisë Socialiste. Është vërtet një lajm i jashtëzakonshëm. Gjithë ky energjizim, shumë prej kolegëve e kanë votën e tyre të parë, pra është le të themi aktiviteti i tyre i parë politik në Partisë Socialiste. Veliaj gjithashtu kishte edhe një mesazh për shqiptarët që jetojnë në Greqi, duke i paraprirë takimet të nesër të kryeministrit Rama në Athinë. Dielën nesër për gjithë ata që kanë një njohje në Greqi, për gjithë ata që kanë sidomos në zonën e Athinës së Taktikisë, është shumë e rëndësishme të lajmërojmë tani që kemi edhe një event. Besoj fort që edhe miqtë, vëllezërit, shokët, shoqet që i kemi në Athinë dhe në Attikë, do i përgjigjen thirrjes kryeministit për këtë tur që nis në Athinë dhe pastaj vazhdon edhe në qendrat e tjera të mëdha ku ka shumë shqiptarë në Europë. Kjo është dita e dytë e procesit të zgjedhjes së delegatëve të Kongresit të Partisë Socialiste.